Lërgimi i qytetarëve nga Macedonia e Veriut po cilësohet alarmante për institucionet e këti vendi. Brenda 8 viteve rreth 700.000 qytetarë, shumica e tyre mendojë se janë shqiptarë, u larguan drejt vendeve të Evropës. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike i Maqedonisë së Veriut, Fatmir Bytyqi, tha se kjo paraqet problem serioz për vendin. Edhem po dato kështo Deneska Guslushna fërë. Një edhan që sot e dëgjoham që nga vitit 2011 dhe në vitin 2019 nga vendë ju njën largua 700.000 qytetarë ose gjdoj 4 tika i kun nga shteti, edhe pse kuj trend të shtullu në periodën e Covidit edhe më të i përfat të keqë para qëtë problem serios, jo vetëm për bartësit e funksioneve publike dhe kryuësit e politikave, por edhe për të gjithë shoqërinë. Vytiqin udha usi për nacionalitetin e qydetarve të larguar, por burime brenda institucioneve shtetërore në shkup, thonë si ambi 400.000 shqiptar që janë larguar nga Macedonia e Veriut drejt vendeve të Evropës gjatë 10 viteve të fundit. Zëvendës kërën ministri Byti që i kërkojnë nga institucionet të kryen politika për rikualifikim të qytetarve në monirë që ata mos të abraktisim vendin, por të pështate në tregun e punës. Agencija të zëvërbëtuva një procentot në një vërbëtën e një... në... Në agencim për punësim për qindje të papunësuar vë është ndë e lartë dhe për të shkak duhet që gjatë krimit të politikave të hapin diskutim për plosimin e tregut të punës. Shtjesim shtesë për autoritetet në shkup paraqitë për dhe përqindja e emigrimit të qytetarve me arsim të lartë